Stevan Pendarovski, kandidati i koalicionit qeveritar, është shpallur fitues në rrethin e parë të zgjedhjeve presidenciale në Maqedoninë e Veriut, por me një diferencë shumë të ngushtë kundrejt Gordana Siljanovskës, të opozitës maqedonase. Ai sot në një paraqitje publike, një ditë pas zgjedhjeve, kërkoi votat e Blerimrekës, siç tha, që vendi mos të humb kursin perëndimor. Od një fjalë shekuam podrshkë ta za vtoriot kruk. Nga ta pres përkrahje në raundin e dytë dhe u bëj thirje të dalin të votojnë masivisht. E di se ata mbështesin vizionin tim për Maqedoninë Evropiane dhe të integruar për kundër revizionit të gjithçka që arritëm dhe blokadave që i paralajmëroi Siljanovska. Nga votat e tyre varet çfarë kursi do të ketë Maqedonia pas 5 majit. Por votët e Rekës i pretendon edhe opozitari AVMR DPMN-ja. Ako se spore di... Nëse krahason votat tona të fituara, por edhe votat e Blerimrekës me votat e pushtetit, atëherë dallimi është mbi 70.000 vota në favorin ton. Kandidati shqiptar Blerimreka mbrëm në një paraqitje publike, bëri të ditur se nuk do të bëj pazare me votat shqiptare, ndërkohë në rrethin e dytë të zgjedhjeve që do të mbahen më 5 maj, do të përballet Pendarovski dhe Siljanovska, kurse Johona e votuesve në zgjedhjet e djeshme ka ngritur dyshime nëse do të arrijë censusi prej 40% i domosdoshëm për zgjedhjen e presidentit të ri të vendit.